Zoti Pula, teksa flasim për flirtimin e Serbisë sa me Bashkimin Evropian, ashtu edhe me Rusinë, forcimin e ushtrisë së saj, provokimet e vazhdueshme, madje edhe rastet sporadike, sikurse është ai që përmendet edhe ju i banjës në shtator të vitit të shkuar, harrojmë një tjetër ka, që është fakti se Serbia ka një shërbim inteligjence gjithashtu të fort, madje edhe në kishë. Për çfarë i ka ardhur në ndihmë? Ju besoj e dini e din të gjithë opinioni që prej vitesh Serbia zyrtare duke shfrytzuar autoambulancat ka bartur armë të cilat i ka deponuar në strehimore të mbrenda kitët sërbe ortodokse. Pra një kult fetar e ka kesh përdorur duke vendosur armatim që më pas aje armatim të shpërndahej tek personat të cilat kanë qenë të ngarkuar le temi për veprime kundër pushtetuese, kundër rendit ligjor dhe kundër institucioneve lokale atje, siç ishte rasti me 24 shtator në pajin të Zveçanit. Dhe fatmirësia qëndron që ne kemi deputetën britanike Alicia Kurz, e cila e trumbetoi këtë temë, e cila ofroi madje edhe dëshmi edhe në rrjetin e saj X apo ishte Twitter, publikoi pamje ku autoambulancat në vend se të ofronin shërbime shëndetësore për qytetarët atje, ato bartnin armatime për shpërndarje tek personat me të kaluar kriminale të dyshimt, e kështu me radhë të rekrutuar nga shërbimet sekrete sërbe, të trajnuar madje brenda territorit të Serbisë. Dhe ka patur madje edhe një mori raportesh që qendra e ashtu quajtur humanitare ruso-sërbe në periferi të Nishit ka ofruar trajnime ushtarake për një grup të madh të qytetarëve sërb atje, pikrisht për këto arsye të le të themi të ndërmarrjes së veprimeve para ushtarake dhe ushtarake brenda territorit të Kosovës. Pra, në këtë kuptim, shërbimi sekret sërb, por edhe kisha sërbe ortodokse, fatkeqësisht e përfshirë në punët e shtetit, pra duke mos e ruajtur le të themi integritetin e një kulti fetar, ashtu siç do t'i dëshironim të gjithë, por si pjesë e politikës dhe pjesë e shërbimit sekrete, natyrisht që ka pasur një rol të saj, kjo tashmë e dëshmuar dhe fatkeqësisht edhe syri i emisarve, edhe syri i shteteve antare të Unionit Evropian, si kur nuk ishte mjaftueshëm në shikueshmëri, pra le themi pan, por nuk deklaruan se pan, dëgjuan, por nuk deklaruan se dëgjuan të gjitha të ngjarjet që ndodhi, sepse që nga 24 shtatorit dhe deri më sot që po flasim, kanë kaluar muaj të tërë dhe ne nuk kemi asnjë veprim konkret ligjor ndëshkues ndaj Serbisë zyrtare, e cila e ka mbështet të grup me gjithat sasi dhe cilësi të armatimeve që janë zëm në pjesën veriore të Kosovës dhe grupeve të mirë trajnuar atje, por që fatkeqësisht duke qenë të vegjël në kuptim edhe ekonomik dhe ushtarak dhe politik dhe diplomatik, sikur është më e kollajshme që të rysnia të nadrejtohet neve dhe fare pak për të mëstan as pak Serbisë zyrtare në këto kuptim, sepse nuk ka rezultate deri më tash të ndëshkimit të Serbisë në relacion me ngjarje që i kemi patur. Dhe çudia më e madhe është që jo më larg se pardje në rjetin e TX, Josep Borrell, zyrtari i lartë për politikë jashtme dhe sigurisë, i shkruan kryeministit Vučević dhe i shkruan me admirim se menzi pret të bashkëpunojë me të dhe me ministrin e jashtëm Marko Đurić për ardhmërinë e Serbisë e kështu me radhë. Pra këtu tregohet qartazi që personat të cilat e përbëjnë qeverinë të deklaruar të padëshirueshëm nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në anën tjetër janë ta europianë të cilët e duan Serbinë, kështu si qështë, me këto garnitura qeveritare dhe me këtë qasje agresive kundrejt fqinjeve,